mirë dita. A jeni familje ja Sefer-Seferi? Po, a janë nuk... Po? Po, ma... Së më kupton Shqip? Ka, ka nga pak, pak okej, okay, s'ka problem. Me rëndësi, mu përshëndet. Eldin, eja të lutem të merin i vesh me zonjën? Kjo është të pje Seferit? Po, kjo është të pje e jonë. Ne jetojmë këtu. Po, këtu jetojmë me fëmijët dhe bashkëshortin Seferin. Ska gjë, sepse unë do t'ju drejtohem në gjuhën Maqedone. Ju kujtohem unë? Para shumë vitesh kam qenë në vizit të kjo. Në atë ko ishit shumë të vegjël. Po, po, më kujtoheni shumë mirë. Keni ardhë për t'na vizituar dhe për t'na ndihmuar. Pra, miqë të emisionit Lodh dhe Gëzim, kemi arritur tek familja Sefer-Seferi, familje kjo që kam mbetur në kujdesën time 10 vite më parë, ishte pjesë e emisionit Lodh dhe Gëzim, sepse jetoni në kushte shumë të vështira. Ajo, familja Sefer-Seferi edhe në atë kohë jetoni pikërisht në këto objekt, i cili është i lodhur më e jo më banorët e saj. Ata vazhdojnë të jetojnë dhe ta bëjnë jetën në këtë shtëpi, ndaj dhe ne shprehem dëshirë për ta vizituar dhe për t'ju bërë me dije juve se si jetojnë ata dhe si ka vajtë jeta e tyre pas transmetimit të emisionit. E dim se të vetmën gjë që kanë arritur të bëjnë, kanë mbushur dyshemet sepse kanë jetuar në dhe dhe kanë siguruar disa krevate për gjumë. Jeta e tyre ka vazhduar edhe mëtej në kushte shumë të vështira, ndaj do t'ju prezentojmë me historinë e tyre, t'ju përkujtojmë edhe njëherë se si jetojnë familje Sefer-Seferit. Seferi ka provuar rrugët e gurbetit, ndaj dhe nuk ndodhet në shtëpi. Ai ka tentuar që të shkojnë në disa shtete për të punuar, së fundmi tash ndodhet në Itali, dhe shpresojmë që atje t'i buqesh fati dhe të kthehet për të ndihmuar familjen e ti, sepse jetën vërtet e kanë shumë të vështirë. Familja 10 antarë që jetojnë këtu, ne do t'ju prezentojmë historinë e tyre, shpresojmë të gjithë së bashku do të mundohemi për të ndihmuar këtë familje. Të jetuarit në një shtëpi pa kushte elementare për jetesë, ballafaçimi edhe me bukën e gojës është kulmi i këqijave për familjen Bakiu. Ndërkaq me lehatja në rafin me një gjysmë zëri për hallat e saja të përditshme, duke thënë se jeta i është mërzitur. Në fakt, fjalet e saj ishin të pakta nga ajo që shihej e ndjehej brenda kësaj shtëpie. Ktu jeton, ja po? Po. Shumë e rëndë është për t'jetu kështu. E keni rëndë? Po. Jetoni shumë vite kështu, 10 vite ka që jetoni kështu, apo? Edhe pas 10 vite, vijun ju vizitoj. Në fakt, 12 vite, ju e bëni të njëjtë njëjtë. Ndryshimi është që keni qenë fëmijë të vegjël, tash jeni rrit, po vazhdoni të jetoni keq. Keq apo? Ktu poshtë, për çfarë këtu e keni? Ktu lani enët, pastroni? Ja. Po. Ktu. Asna, pse di në kohën e gurit, ndoshta ka qenë më mirë. Ju vërtet e keni jetën e vështirë. Pak Shqip nuk ditëm flasish? Burin e ke Shqiptar? Po, po. Po. Ama vet nuk e ke mësu hiq Shqipën? Ka, ka pa. Nuk e din mirë. Jetën e ke të vështirë, të keqe. Apo? Jetën. Rënd e ke. Po, jetën e kemi shumë të rënd. Jeni duke e parë edhe vet ju. Kjo është dhoma, ku rini? Po. Këtu rini? Këtu fshi. Këtu fleni, a? Kush flen këtu? Ti me kanë? Gjithë. Krejt familja? Këtu fshi. Po, po. Po, edhe nusja me djalin? I me nusja me gjali, me uni. Gjithë. Sve. Gjithë këtu fleni? Da, e. Po. Unë kur këm ardhë, para shumë vitesh ka qenë dhejs, ka qenë beton kjo. Po, po, jetën e kemi të rëndë. Jeni duke e pare dhe vetë ju. Po, këtu, këtu kemi jetuar. Pak kemi reguluar, po është e vërtet, në atë ko kemi jetuar në dhe. Keni pas krevetet e hekurit, me sa e mbaj ment, të mbushura, me kasht dhe aty flinin fëmijët. Ashtu më kujtohet. Po, ashtu ka qenë. Po shumë e vështirë, po përsëri jemi keqë. Kërë shopam tam, vo zemja spjele, i vo... Ne znam kako se, vo treva.
Imaš jedni, ima v tedni krevečenja so, so železni. Da. I mislim, da ka treba so, ne znam, po vrekja ste stajali tam. Po atëher, ju ndimuan, po me kamion na silnin, shumë, shumë na kanë sjell. Shtëpinë kishim si market të mbushur me ushqime. Kamioni, kamioni dhe, nuk u nosim, pale im në allës, tre dhe nësë, ja dhe i ne pje. Allahu ju dhasht, qëfar t'ju doj zemra? Ushqim, pije, veshmbatje, gjithë qka na solën, qëfar nuk kishim, shumë na ndimuan. Qëfar keni gatuar sot? Sot kemi bërë grosh. Po kjo është e mjaftueshme për gjithë familjen? Jo, jo, nuk është e mjaftueshme. Kam edhe pak, por e kam ruajtur edhe për një drekë që të kemi mundësi ta gatuajmë ditën e nesërme. Ta shofi, edhe kjo ju kam beta. Jeta është bërë e padurueshme, nuk kemi as shtroj e as mbuloj. Fatmirësisht dimri kaloi, pasi siç thon, dielli del për fukaranta mes tjerash me lehatja. Ndryshe, edhe ato pak mobilje që kishin zënë vend në dy dhomat e familjes ishin të falura. Thotë se gjumi nuk e zën natën për shkak të jetës së vështirë që bëjnë fëmijët. E ke mësu pak gjuhën shqipe sepse bashortin e ke shqiptar. Ka pak. Nga pak. Nga pak e flas gjuhën shqipe. Jo shumë mirë, edhe pse ka vite që jam e martuar me shqiptar. E ke jetën e rand e vështirë? E ke vështirë të më përgjigjesh? Mirë, thuaj maqedonisht. O vi e zhivët, i dushmano dhe në gjizhivët. O vi e usluj, kushtë. Kushtet në cilat unë jetoj janë shumë të vështira. Mos të jetoj as hasmi këtë jetë që bëjun. Është shumë e vështirë, edhe për mua, edhe për fëmijët e mi. Me një fjalë, bëjmë jetë shumë të rëndë. Te pante... Mua më mbani mend shumë mirë me sa duket. Unë kam qenë para 10 apo 12 vitesh në vizit të kju. Po, po, të mbaj mend dhe nuk ju kam haruar. Jam e lumtur që keni ardhë për sëri në vizit të këne, për të na parë se në çfarë kushte jetojmë. Faleminderit që na keni menduar. Edhe atëherë keni jetuar keq, po tani edhe më keq jetojmë, me situatën që është bërë, edhe më keq është bërë jeta jonë. Jeni e lodhur nga kjo mënyrë të jetuarit me sa duket. Po, jam e lodhur nga kjo jetë. Vlami, gjeni në në jadeni, në në pjeni. Fëmijët në atë ko ishin të vegjël, të pa veshur, të pa ngrën, nuk kishin as kuflenin me se mbaj mend. Po, po, të etur, të pa ngopur, të pa veshur. Ashtu i kam rritur. Tani është bërë edhe më keq, pa rrym, pa asgjë, i kam kaluar vitet. Kam kërkuar lëmosh tek fshatarët për t'i mbaj gjallë fëmijët. Shumë rënd kemi jetuar. Ashtu i ke rritur. Po, po. Edhe shtëpia nuk është e juaja. Jo, nuk është e jona. Sot të vjen pronari dhe të na thotë të dalim, duhet të lëshojmë këtë shtëpi. Pa tjetër duhet të dalim. Nuk është e jona. Sa vjet i keni bërë në këtë shtëpi? Ju e keni uzurpuar këtë shtëpi, sepse nuk ishit mundësi tjetër ku të jetonit, apo jo? Po ashtu kemi hyrë edhe nuk ishim mundësi tjetër, edhe u futëm në këtë shtëpi, edhe nëse vjen, nëse na thotë të largohemi, duhet të dalim në rrugë. Ata jetojnë në kushte shumë të rënda, por mungesa e kulmit e bën jetën shumë herë më të vështirë, edhe pse në vështërsi të mëdha jetese, ata janë mirë njohës për ndihmën që morën dikur pas transmetimit të emisionit, madje edhe sot i kujtojnë shumë mirë. Atë dhomën a ma në tregon? Sopën, apo ma tregon atje? Hajde, ata shkojmë, të shkojmë të shofim, edhe shikusi të shofim. Keni kujdes këtu mozi. Kjo është e vetmja dhomë ku familja 10 antashe Seferi kalojnë ditët, muajt, javët. Është një dhomë që shërbenë si dhomë gjumi, dhomë denje dhe dhomë për të ngrënë. Sepse këtu kanë edhe sobën që përgadisin
darkën. Pra, e kjo dritare është ajo që lejon pak të depërtoj drita nga jashtë, sepse si çduket është errësirë gjithçka brenda, edhe mban aromë myku, lagështie, në kushte të mjerueshme jeton kjo familje. Da i shpresojmë që do të ndihmojnë të gjithë ata që të përcjellin historinë e familjes Seferi, sepse vërtet jetën e kanë shumë të vështirë. Vazhdojmë tash për të parë edhe dhomat e tjera të kësaj familje, për të njoftuar shikuesit edhe më tej me jetën e familjes Seferi. Kjo dhomë e kujt është këtu lartë? E kujt është kjo soba? E vëja. Vllau tant? Do me thanë këtu është dhoma e vllaut, se ju keni dy vlezër të martuar, njëri e ka këtu dhomën, me nusën, a? Po. Po që deshtë martohen vlezërit në këto kushte? Pse u martun? Kushin. Deshtën vetë? Po. Po. A ty vesh një dy shekë për të flejtë, kan? Po. A ty është krejtë e hapur lartë? Kjo kësaj dhomës pak i bie drita ma shumë. Krasa e saj poshtë. Këto rrobat ja u kanë dhënë njerëzit, besoj, a? Po. Gjitha këtu i mbani. Po. S'keni ku ti rendis në dikon? Ja. Ja. Of, shumë keq jeton Eldin. Insertët të flasin vetë. Gjithçka çfarë mund të themi ne, vlerësoj se është e tepërt, sepse është e dukshme jeta e familjes Seferi. 10 antarëshe në këtë shtëpi që nuk quhet shtëpi. Edhe bagëtit do të kishin vështirë për të bërë jetën këtu. E lemon njerëzit që kalojnë me vite të tëra në këto mure të zymta, të cilat vërtet të venitin edhe shpresën për jetë. Kogash, koga ja transmitiraf me emisia ta? Një pomogna? Një pomogna e shuqër palë. Në momentin që u transmitua emisioni, ju ndimuan, sepse me Seferin kur kam biseduar për mes telefonit në atë ko, ishte shumë i knaqur. Po, po, ishim shumë të knaqur. Allahu ju dhasht qëfar t'ju doj zemra, ushqim, pije, veshmbathje, gjithë qka na solën, qëfar nuk kishim, shumë në ndimuan. Të mbushen syt me lotë, po si jo, është shumë e vështirë kjo jetë. Ne shto da gusmeni të zhivo të za po dobro? Ne, po të dhe të ta mali. Po ju, me që undimuat, nuk kishit mundësi të ndryshoni paketën tuaj për të mirë? Jo, jo, nuk kishim mundësi, i kishim fëmijët e vegjel, nuk kishim mundësi të bëjmë asgjë më shumë, për buk vuanim, në pun nuk ishte Seferi, donim, por nuk kishim mundësi, edhe sot fëmijët i kam pa pun. Po në anën tjetër, krye familjari, edhe pse është në mosh diku rreth 60-tave, siç na tha zonja e shtëpis, ka trokitur derë më derë për një pun, por kur nuk e ka gjetur, ndaj ka provuar rrugët e vështira të Europës, por edhe atje fati nuk i ka buzëqeshur asnjëherë. Madje, edhe këtë radh familja nuk ishin shpresë se ai do të bëjë diçka më shumë për ta. Shpresa e vetme ishim ne me vizitën që u bëm, sepse vetëm në këtë mënyrë besonin se të gjithë ata që do të përcjellin historinë e tyre do t'i ndihmonin. Sefer Nevo, Makedonia. Seferi nuk është në Maqedoni me sa e di unë. Ka marrë rrugët e gurbetit, edhe pse nuk është i ri në mosh. Në Itali ka shkuar me sa e di. Por para sa kohesh? Po, ka shkuar. Edhe ai ka probleme me këmbën, e ka operuar para sa kohesh dhe nuk është mirë me shëndetin, por ka shkuar të bëj diçka më mirë. Pasega ima 3 nedelje, na bërgotit. Na bërgotit. I ri nuk është, por çfarë të bëjmë? 4 javë që ka shkuar në Itali. Me sa e di ai ka provuar disa herë rrugët e gurbetit, por nuk ka pasur sukses. Jo, jo, nuk ka pasur sukses. A keni shpresë që do të bëj diçka kësaj radhe? Jo, jo, nuk kemi shpresë që do të bëj diçka. Na prajme? Ne, teshko. Teshko? Teshko. Jo, jo, nuk kemi shpresë që mund të bëj diçka për ne. Nuk ka shpresë. Mo zhebi. Dhe shu bepte, vidupi,
Po për ne, ke shpresë mund t'u ndryshojmë jetën? Po, po, juve ju kam shpresë, sepse ju vërtet më keni ndihmuar. E kam parë me sytë e mi ndihmën që kam marrë nga ju. Prandaj na pranuat lehtë në shtëpi, sepse me sa e kemi kuptuar, televizionet të tjera nuk keni pranuar. Neve na pritet në mënyrë shumë miqësore, të jam minjose. Po të vdisja nuk e besoja se do të vishte ku në vizit për sëri. Me rëndësi që jeni e lumtur, me rëndësi është që ju ka ndihmuar në atë kohë, por me më rëndësi është që ju tani të ndihmoni, sepse ky është misioni im. Najbitno je da vi pomognat sega i da vi se smeni životot. Ova mi je misija. Ishala në ndimojnë, faleminderit shumë që keni artë të na vizitoni. Zoti ju dhasht jetë 100 vjeç. Shëndet dhe mirësi, faleminderit shumë nga ana juaj. Dita ditës jeta po bëhet e papërballueshme për këtë familje. Numri i madh i antarëve në një shtëpi, vetëm në një dhomë rëndon edhe më shumë jetën këtu, ndërsa në gjendje të tillë ishin edhe gjatë javës që i lam pas me vizitën që u bëm. Vjeste o selo to? Odnosno, soprugot, o selo to... Ju jeni nga fshati ja bolqishti poshtëm, apo jo? Atje nuk jeni trual që mund t'ju ndimoj? Dikush për t'ju ndërtuar shtëpi? Jo, jo, atje nuk kemi. Po këtu kam, më ka dhënë gjyshja ime një cop trual. Nëse del dikush në ndërton, do më ndryshohet jeta. Do isha shumë e lumtur. Allahu i gëzoft ata nëse në gëzoj neve. Ne vetë nuk kemi pas mundësi të ndërtojmë, por nuk besoj se do të kemi mundësi ndonjëherë të bëjmë diçka vetë. Me rëndësi, ju e keni trualin tuaj, dhe ata që kanë dëshirë për t'ju ndihmuar, do të kenë më lehtë t'ju ndërtojnë shtëpi, sepse veç trualin e keni, dhe për të blej tulla edhe gjërat të tjera që ka nevoj për t'ju një shtëpis, ndoshta do t'ishte më lehtë për të që do të përcjellin historinë e familjes dhjetantashe Seferi. Ndaj lusim qytetarët, lusim të gjithë ata të cilët përcjellin këtë histori, të ndihmojnë sidomos në këtë muaj të shejtë të Ramazanit, sepse është vërtet familje që jetojnë në kushte shumë të vështira, ashtu siç e pat edhe ju. Shikues të emisionit Lodhë Gëzim. Ata stinën e ftoftë të dimrit nuk e kanë pasur shumë të lehtë, sikurse shumë familje të tjera që po mundohen të mbesin gjallë me çfarë pune u del para, edhe Eldini, edhe pse më i vogli familjes, mundohet të punojë për të ndihmuar veten dhe familjen e tij. E kur e pyesim, cili është kujtimi që do të veçojë nga fëmijëria, si me një gjysmë zëri, na thotë se nuk kam asnjë kujtim të bukur. A ngrohet kjo shtëpi kur me këto kështu, po tash jemi në fakt, është hap moti, është më mirë, por dimrin si e keni kalu? Dimrin, ka qenë ftoft? Po. Shumë? Shumë. Po, dritarët kështu, o? Po. Po pëse si keni mbulu me qese pak, me qese plasmasi? S'keni, da. Nuk keni. Eldin e kishe emrin? Po. Sa vjeç ke Eldin ti? 18 i ke? Mirë. Këto dy drunë që kanë vendosur si shtylla shërbejnë për të mbajtë shtëpinë, se ndryshe do të bije. Dhe thanë, familja për post që jeton në kushte shumë të vështira, kjo shtëpi është edhe shumë e rrezikshme për të jetu këtu, sepse nuk i dije dita ditas edhe mund të bije. Inshallah mos të ndodhë asnjëherë, por vërtet, në këtë shtëpi, për post që është lodhë shtëpia, duke mbajtur muret e saj, janë lodhur edhe banorët e kësaj shtëpie. Jetë shumë trishtuese, por shpresojmë që do t'i dalim në ndihmë kësaj familje për t'a ndihmuar. Shkallat as pak të sigurta. Eldin, sa vjet i kiti? 18, apo? 18 vjet, po. Edhe a punon diçka? Ska, ku të punoj. Ska. Qfar ke punu? Qfar din me punu? Gregjevin. Aha, ndërtimtari. Po, po. Ama ska. E, a ndodh ju thirë dikush, shembul, qkoni të punoni, apo shkon, a shkon vet me kërku pun, me ly pun? Po. Ku? Ku?
Ku ka aqe? Po. Brenda mujt sa her punon? Ka pun, punoj. Sa her shemull? Një dit, dy dit, tre dit, pes? Si ka, da punojm, si s'ka, ku da punojm. Po. A të marri në pun kër i shkon ju kërkom pun? Ka, s'ka. Nuk ka pun? S'ka pun. Jo, këtu në fshat s'ka pun, a? Po dikun tjetër a ke tentu me shku me kërku pun? Kërka, më s'ka. Po. As vlezrit s'punojnë? As njëni vla nuk punon? As një. Jo, vetëm një që ka shkua po jashtë, ndoshta mund të bëj diçka atje, po aj. Po. Mm. Vlau ku ka shku në Itali apo në Gjermani është? Gjermani. Gjermani është. Ama nusën e ka këtu, a? Nuk e ka këtu. A, nuk e ka. Nuk është i martu maj? Martu, ama nuk ka këtu. Aha. Shpresoj edhe ti s'kem plan të martohesh. Se shumë të ri mu martu. Se kushtet shumë të vështira i keni. Ha? Nuk martoja. Shumë, pse qeshesh? Se nuk është gjithje martesa në këto kushte. Vetëm ishtoni problemet. Ishtoni halet. A pajtohesh me mua? Po. Po? Si e ke kalu fëmijërin, jetën, si fëmi, si e ke kalu? Rand? Po. Shumë? Shumë. Shumë. Qfar mban men nga fëmijëria? Qfar të kujtohet diçka? S'ke ndo një kujtim të bukur? Kusht? Ha? Asni? Asni. Asni. Po në shkollë ke shku? Pak. Sa, deri cilën klasë ke qenë? Osë më dëneni. Deri klasën e teta, po. E ke mbaru klasën e tetë. Mm-hmm. Shqipën e ke mësu pak prej babit, po ti pak për fëmijëve e din më mirë gjonë Shqipe. Po. Po. Po babis ju ka folë Shqipë? Mu vëke. Vetëm ty, a? Ka pa. Unë jam e i vogli. A, më i vogli e ldin ti. E të mbaj me më pak unë ty, pak. Ka pa. Me ftyrën e zbehur, këm zbathur, i pangran, i papir, ashtu keni qenë juve. Keni kalu jetë të vështirë dhe sot e bën jetën e vështirë. Të qajt? Të vjen loti? Prandaj komart që të të ndimoj, sepse në kujtimet e mija, njeni fëmi që më ke mbet në memorje. Edhe shpresojmë që njerëzit të ndimojnë. Eldin, duruam, ama në fund në shpërthyen lotët, a? Njeri është më mirë kërë nëzjerë jashtë, edhe të shiron shpirtin, djetë më rahat edhe njerëzit e kuptojnë dhimbjen që keni. Prandaj unë kam ardhë për të ndajt me tjerët, edhe të pash gjithë kohës edhe lartë ku na prezentove dhomat, se ishe i mërzitur. Urojmë këto lotët tu të shëndrohe në mirësi, edhe njerëzit të ndimojnë juve, se ti ke qenë një fëmijë që ke jetu në kushte shumë të vështira, edhe sot e ke jetën ashtu. Ke 7, po i akoma i rinë me moshë. Qfar ju kërkon shqiptarve? Qfar duan të ndimojnë? Qfar donë që të ndimojnë? Një shpi? Një shpi ta kemi, apo? Uroj ta keni, t'ju ndërtoj një shtëpi, do t'kisha qenë personi më i lumtur në botë. Edhe atëherë do t'isha ndjejt shumë e përmbushur, në rast se do t'ndimoheshi si ju, si familje. Në fund, përpara se të largoheshim, unë nuk arrita t'u thoja asgjë më shumë se sa një përshëndetje, edhe pse ata më shihnin si shpresë për ta. U futa në makinë, unë mbështeta në sedilje dhe mbylla sytë. Doja të përmblidhja gjithçka që kisha dëgjuar, por smunda, në kokë më kumbonin të njëjtat fjali. Kemi nevojë për një kulm. Ndaj të gjithë ju që përcollët këtë histori, luteni që të shtrini dorën edhe për këtë familje që të sigurojnë një shtëpi me kushte normale.